Jemi sërish bashkë dhe është koha për bisedën e këtij edicioni. Në lidhje të drejt për drejt nga Gjilani kemi Avni Shkodrën, me cilin do të flasim edhe për Festivalin Evropian të Filmit që nga nesër pra mbahet në Gjilan. Por që fillimisht, unë po e përshëndes mysafirin tim. Përshëndetje Avni, faleminderit shumë që gjetët kohë me qenë pjesë e Ekspresit edhe në këtë formë. Faleminderit shumë, Lea, edhe faleminderit shumë për të shikues të Ekspresit edhe Kohavizionit. Është knatësi gjithmonë. Pra, Avnim, si që paralajmërova publikun, një ngjarje e bukur po vjen në Gjilan. Me 6, 7 dhe 8 maj po fillon Festivali Evropian i Filmit. Krejt në fillim na trego pak si po shkojnë përgatitjet dhe a jeni gati për me i prit mysafirët. Përgatitjet po shkojnë shumë mirë, faleminderit edhe juve për mundësinë. Neve zyra për komunikim të misionit të BE-s në Kosovë, Europe House, na ka ftu për bashkëpunim për me shtri Festivalin Evropian të Filmit edhe në Gjilan, të pas parasysh se audienca në Gjilan është shumë ardashse, teatr dashse, film dashse, edhe gjithçka po shkon okej. Nesër prej orës 19 bëhet hapja e Festivalit Evropian të Filmit në sallën e madhe të teatrit Gjilanit, edhe fillojmë me çmimin me filmin e cili e ka emrin Jam Mirë, i cili është produksion i shtetit Gjermanisë, Italisë, Luksemburgut edhe Belgjikës, pra prej orës 19 në sallën e madhe të teatrit, edhe pak para filmit ka me pas disa fjalime si ambasadori i BE-s në Kosovë, edhe ndoshta ndonjë tjetër fjalim. Edhe mandej mas filmit në platon e teatrit e kemi instalu një hapësirë të koktejt ku njerëz mundin me bashkëbisedu edhe me diskutu edhe për film. Po në fakt desha të ndalem pikrisht tek programi, pra përmbajtja e programit, çfarë do të ketë në detaje pra për rresht 3 ditë. Me një fjalë, si do të rrjedhin këto net? Pra, nota e parë, si që përmenda, është vetëm me një film në program. Mas fjalimit është filmi Jam Mirë, në produksion të Gjermanisë, Italisë, Luksemburgut edhe Belgjikës, me fillim në ora 19, pra nesër me 6 maj. Ndërsa në datën 7 maj i kemi 3 filma në program. Prej orës 19 shfaqet filmi Dodo nga Greqia, prej orës 6:30 shfaqet filmi Murina nga Kroacia, edhe prej orës 8:10 në mramje shfaqet filmi nga Italia me titullin Vajza nga e nesërmja. Pra, edhe nesër, mas çdo filmi e shërbejmë një koktej ku njerëz mas çdo filmi kanë mundësi me hangër pak ushqim, me pi në i pijet freskët edhe me diskutu për filmat. Gjithashtu, në datën 8, pra të enjtën, i kemi në program po ashtu 3 filma, prej orës 4 mbrëmje, është filmi Mitra nga Holanda, prej orës 6 mbrëmje filmi nga Austria, që ka emrin Sirenat nuk qajnë, edhe filmi i fundit prej orës 8:10 vjen prej Slovenisë me emrin Burri Papaj. Po besoj që edhe arsyeja e sjelljes së festivalit në Gjilan është për të shënuar edhe ditën e Evropës, apo jo? Po, sakt, do të thonë misioni i BE-s në Kosovë ka edhe aktivitete të tjera për të shënu ditën e Evropës, mirë po na si Vargivi jemi do të thonë të fokusuar vetëm për këtë pjesë të Festivalit Evropian të Filmit në qytetin e Gjilanit, edhe në një farë mënyrë jemi kompetent vetëm për këtë organizim, ndërsa për aktivitetet ngjarjet e tjera për ditën e Evropës, audienca apo mediat mund me ju referu kanaleve të tyne të informimit si Europe House ose ndonjë ambasadë ose ndonjë kanal tjetër. Po është hera e parë që festivali po realizohet tashmë në Gjilan dhe çfarë do ta karakterizoj pak a shumë festivalin këtë herë? Po, është hera e parë, me ju thonë të drejtën të sinqertën, ky festival nuk ka ardhur kështu si iniciativë e jonja, po kemi pas ftesë për bashkëpunim nga Europe House, zyra për komunikim e BE-s në Kosovë, edhe kemi mirëprit bashkëpunimin, sepse edhe na
me antarë të Europe House kemi pas bashkëpunim në të kalume në fushën e teatrit, edhe kemi pas komunikim me ambasadat e BE-s në Kosovë, me shefin e BE-s në Kosovë, edhe me gjast të pa performancën e mirë të organizatës Vargjevi si me aktivitetet më renda Kosovës si me prezantim jashtë, besoj që kanë ndiku edhe me pas besim që zbashku me organizu këtë festival, edhe me shpresë që vazhdojmë edhe në vitet në vijim, për shkak se në Gilan na nuk kemi kinema, edhe Komuna e Gilanit është të ndërtu një hapësirë, një ndërtesë të re në lagjën Dardania, dhe në atë hapësirë është ideja me u funksionalizu kinemaja, teatri, galeria dhe një hapësirë sociale, edhe me shpresën që edhe të bashkëpunu me nivelin nacional, me u themelu rrjeti lokal i kinemave që tamam qytetarët filmdarësit në Gjilan me pas një adres ku mundër me shku me pa film. Në këto 3 ditë keni përzgjedhur edhe një listë të gjatë filmash, i përmendëm disa prej tyre, por si është bërë kjo përzgjedhje? Përzgjedhja e filmave është bo prej ambasadave të shteteve të BE-s, të cilat janë në Kosovë, edhe ato ambasadat që kanë pas shtetet tyne filma, dhe më thënë ata e kanë bo përzgjedhjen e vetëm na kanë marrë filmat e gatshëm, edhe realisht na jemi të përfshim ma shumë në pjesën teknike, grumbullimin e audiencës, me komuniku me publik, po për mbajtjen e filmave, dhe më thënë nuk është se kemi dorë na si Vargjevi, po përzgjedhja është bo prej ambasadorëve ose ambasadave të shteteve të BE-s të cilat janë në Kosovë. Po sa ka adhurues të filmit në Gjilan dhe presni numër të madh të publikut pra në shfaqjen e filmave të festivalit? Realisht, fatkeqësisht, deri pak mas luftës Gilani ka pas kinema në qendër të qytetit, edhe natyrisht që kur nuk ka program në kontinuitet të filmave, edhe audienca nuk mujna me thonë që është besnike për dallim prej teatrit, që teatri i Gilanit ka shumë audiencë, non-stop kemi shfaqje, non-stop kemi audiencë, kemi festivalin Talja e Flakës, po neve, shumë thonë, na vjen hise ose na vjen si përgjithësi edhe me fillu me shfaqë sa ma shumë filma edhe me kthy audiencën, për shkak se personalisht kam shumë shok, shumë familjar të cilët janë filmdashës, po natyrisht që nuk mundemi me thonë që ka pas shumë audiencë për shkak se ka hupa i ritmi, i rutina për me pa film në një hapësirë të përbashkët. Fatkeqësisht na nuk kena kinema edhe detyrohemi që transmitimin e këtyre filmave me bo në sallën e teatrit Gilanit. Po, hizmetin ja kemi bo, punën ja kemi bo shumë marketing, kemi ftu shumë njerëz, kemi shumë konfirmime prej njerëzve me ndikim në Gjilan edhe Kosovë, edhe po shpresoj që ka me ka një atmosferë tepër e mirë. Mas filmave në plato teatrit e kemi koktejl me muzikë në sfond, me një shtëpis prej drunit, me ca bure që shërbejnë si banak, edhe njerëz mujnë me diskutu edhe me folë për filma, me u shoqënu, me shkëmby kontakte, pse. Sigurisht, po, sa mendon se janë të rëndësishme këto ngjarje, këto organizime për skenën kulturore në vendin tonë? Realisht janë shumë të rëndësishme për shkak se nuk mendoj që qytetarët e Kosovës shohin shumë filma evropian. Ma shumë na shohim filma të cilët janë si premiera botërore në kinemat komerciale në Kosovë, si Cineplex, Cinestar, ABC, Hiriana në Gjakov, ose Dr. Kino, po se përket filmave tamam kështu artistik, të zamë sikur filmat që i prodhon ÇKK-ja në Kosovë, ose qendrat kinematografike në shtetet të Evropës, cilët filma i subvencionon ose i përkra shteti, po mënoj BE-ja ose shtetet e Evropës, nuk dëpërtojnë me arte shikus jonë, edhe pse unë personalisht i kom pa disa filma evropiane dhe janë shumë të mirë edhe ja vlen me u pa. Këtu ja vlen me u theksu që çdo film folet në gjuhën e shteteve respektive, po çdo film edhe është i titrum në gjuhën angleze, e që shumica e filmdashësve në Gilan e kuptojnë natyrisht edhe gjuhën angleze. Pasi të kam në një lidhje direkte, unë do të pyes pak edhe për planet që do të shoqërojnë organizatën Varg e Vi. Çfarë do të ketë tutje, Avni?
Vargjevi kemi shumë plane, si vjet jemi tu përgadit që në muajin tetor me u paraqit në Vjenë të Austrisë me një aktivitet multidisciplinar që i bojmë ne, me një stand-up komedi, promovim libri atje, ekspozit të fotografisë edhe ekspozit të pikturës. Krejt këto vepra arte janë të antarëve të Vargjevisë, edhe natyrisht sikur vjet në Stockholm që ishim me aktivitet të ngjashëm, në fund e kemi edhe një koktejl socializues ku njerëz për shembull në Stockholm u kënaqën tu bashkëbisedu me neve mas aktivitetit se nuk ka shumë ngjarje artistike bashkohore në shtetet evropiane ku jetojnë shqiptarët. Ky është një projekt jon që e kena kështu ma për zemër. Në fund të vitit natyrisht e kemi në program qendror festivalin e stand-up komedisë, cilën e kemi ideu, e kemi themelu si Vargjevi është i vetmi lloj të tillë në Kosovë. Festivali stand-upit ndodh çdo vit në fund vitit mes Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri, kur dekorohet qyteti edhe kur diaspora jon është në Gilan. Si vjet shpresojmë që ta realizojmë edicionin e 4 edhe na shkojë qysh është mas miri. Verës kemi planet ndryshme, dojmë bë një pavion të artit vizual. I kemi 2 amfiteatra në Gjilan, amfiteatrin e Parkut Dardania dhe të Parkut Banja, edhe aty gjatë verës, edhe kur janë diaspora jonë, edhe kur janë fëmijët në pushime, po mendojmë, po planifikojmë me realizu aktivitete edukative për fëmijë që edhe me u mundu me i eduku fëmijët se si me u sjell në për hapësirat publike, sa me bë zhurmë, me pas empati ndaj tjetrit që e ndajnë hapësirën publike, mos me hudh bërllog, po mendojmë edhe me vazhdu rifunksionalizimin e amfiteatrit Dardania, sepse vjet e kemi transmetu kampionatin evropian aty, edhe si vjet po mendojmë prapë me vazhdu me aktivitete edukative. Në Kamenica Summer Fest, po ashtu jemi për krah i komunës Kamenicës, atje kemi realizu një stand-up komedi ngjarje për gjatë aktivitetit Kamenica Summer Fest, edhe një promovim të librit nga poeti i Vargjevisë si antar, Avni Rudaku. Edhe paka shumë këtu janë planet tona. Po, duhet ndalim pak në detaje edhe tek teatri i Gjilanit, pra një gjë që e karakterizon teatrin e Gjilanit, është se shpesh mirëpret shfaqje të zhanrit komedi, shto këtu faktin edhe stand-up komedi po ashtu. Duhet di nëse vazhdon të jetë interesimi i njëjtë i qytetarëve për këtë zhanër? Realisht, teatri jonë me statut e ka të rregulluar me i prodhu 4 shfaqje brenda vitit, 3 shfaqje për të rritur edhe 1 për fëmijë, natyrisht pa u kufizu në zhanrin e shfaqjeve. Premiera e fundit të teatrit ton ka qenë God Bless America me autor Fatos Berishin edhe regjisor Fatos Berishin, shfaqje e cila u mirëprit shumë mirë. Jemi ftu në festivalin ndërkombëtar të teatrave Prishtina International Theatre Fest, që realizohet në teatrin Faruk Begollit të AB-s. Atje jemi në festival me datë 21. Kemi shumë publik në teatrin ton, non-stop publiku është të ardhë ma shumë në teatr. Kemi shfaqjet të tjera si prodhimi teatrit ton, si shfaqja Island që ka fitu çmimin më të mirë ndërkombëtar në një festival cili ka marrë kontrapunkt në Shqeqin të Polonisë. E kemi shfaqjen e vërteta nga autori Florian Zeller, e cila është shfaqja ma e shikume, lirish me thonë prej vitit 2010 në krejt teatrin e Kosovës. Togeri nga i Nishmori, shfaqje shumë e shikume. Petrushi Huaj, shfaqje për fëmijë. Si vjet, tash jemi të planifiku me realizu premierën e radhës, e cila ka emrin Gënjeshtra nga autori Florian Zeller me regjit e Ekrem Sopit, edhe teatri jon po presim që me themelimin e Këshillit Nacional të Artit dhe Kulturës me gjeneru ekstra buxhet për prodhim, sepse jemi shumë mirë në aspektin artistik, vetëm ka nevojë pak ma shumë kushtet punës me na u kriju, dhe jemi në plan me renovu teatrin, ka fillu procedura e renovimit të teatrit e projektit, edhe po shpresojmë që pasi që të kryet
renovimi ose funksionalizimi i shtëpisë kulturës Kultqendra në lagjën Dardania që e përmenda më herët, me dalë teatri jonë me program atje, edhe mandej teatri i qytetit në qendër me u fut në renovim general, edhe mandej me i pas 2 hapësira kështu tamam me kushte moderne për me ofru program në qytetin tonë me shumë ardashës. Do të thot, pas keni plane shumë sa i përket teatrit të Gjilanit, paka shumë me keni publikua në rrjetet sociale dhe programin e muajit maj, që do të shoqëroj teatrin, pra shfaqje që do të shoqërojnë teatrin, po besoj këto janë paka shumë çfarë e pret teatrin tutja, po jo Avni? Paka shumë po, teatri jonë çdo muaj e publikon në fund të muajit repertorin për muajin pasus, edhe këtë muaj kemi shumë shfaqje. Kemi paraqitim festivale, kemi koncerte, kemi shfaqjet prodhume prej teatrit Gilanit, edhe çdo muaj kemi të paktën një shfaqje për fëmijë edhe disa shfaqje mysafire nga teatrët tona. Shumë program, shumë publik të mirë, ideja është veç me bo edhe një shfaqje më të mirë, mos me ul cilësinë, edhe kjo është krejt ajo që na duhet. Kjo është e rëndësishme në fakt. Faleminderit shumë që endave këtë kohë me ne Avni, sigurisht ne ju presim edhe fizikisht këtu në Ekspres, dhe faleminderit që ndave me ne këto informacione mjaft rëndësishme. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe njëherë, pra i ftoj gjithë ardashtit edhe njëherë nesër me fillim prej orës 19, bëhet hapja e Festivalit Evropian të Filmit në Teatrin e Gilanit. Sigurisht i ftojmë edhe të ne të gjithë ata që i duan filmat me qenë aty. Faleminderit Avni. Faleminderit e këtë rast tonë.